Gazetari Artan Hoxha flet për përplasje në distancë mes kryeministrit Rama dhe ish-ministrit Arben Ahmetaj lidhur me aferën e inceneratorëve. Hoxha deklaron se ka një perceptim që Edi Rama e ka lëshuar Arben Ahmetajn, por ky i fundit i dha një mesazh në një emision televiziv duke deklaruar se ai nuk mund të ishte strumullari inceneratorëve pasi nuk kishte një fuqi të tillë. Deri tani është pritur me kërshëri që të dëshmojnë personalitete të nivelit të lartë për inceneratorët. Ahmetaj nuk është thirrur ende. Është thirrur Shkëlqimcani. Kemi dëgjuar akuzat ndaj zotit Ahmetaj, kanë qenë akuzat bëra kryesisht në media. Kryeministri tha ata që kanë ngrënë dardha pas kurrizitim. Zoti Ahmetaj dha përgjigje që kryeministrit mos marrë rolin e gjykatës dhe e dyta tha nuk kisha fuqi të bëja 17 vendime në një ditë. A mundet një person i vetëm ta bënte këtë? A munde i Sajmir Tahiri të kanabizonte Shqiprin pa lejen e komandantit? Jo, por Tahiri vajti në burg për shpërdorim detyre. Por Ahmetaj ka dal herët nga loja inceneratorëve. Deri ku është përfshirë është çështja e hetimit, por nuk po shohim që hetimi të shkojë më lart se zoti Koka e zoti Bllako. A e ka lëshuar Rama Arben Ahmetajn? Përshtypja është që po, por Arben Ahmetaj na tha troç në këtë histori, nuk jam unë strëmbullari, thot Hoxha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.